Sigurisht që opinionet tila, apo deklarimet tila, apo situatat tila, Partinë Demokratike e dëmtojnë një marsh. Aq më tepër, pas një goditje shumë të rëndë që mori nga Zoti Basha deri vitin e kaluar, dhe kjo vazhdon të tjetë ai lidhje. Referohen humbjes në zgjedhje? Jo vetëm humbjes në zgjedhje, madje edhe mund të shtjelloj pak më shumë, po kjo është pjesa e litarit jashtë që ai la masi u largua nga kryetari i partisë. Gjithsesi, vlen të përmendet dhe vlen të theksohet dhe vlen të thuhet dhe fakti që Partia Demokratike nuk është e përfshirë në këtë çështje dhe veprimi është individual i Zotit Basha. Prandaj dhe dolëm dhe me një deklaratë si Parti Demokratike, ku e theksuam këtë, prandaj dhe kërkojmë që çështja të vazhdoj të hetohet, sepse ka vënd për të hetuar. Madje edhe si profesionist mund të sqaroj që është gabim termi që kjo çështje është mbyllur sepse ka një vendim gjyqësor, sepse është mbyllur akuza për falsifikim. Akuza e timit e pastrimit parave është një akuzë e cila nuk është hetuar dhe rrjedhimisht nuk mund të quhet një çështje e gjykuar. Kjo që asaj mund i rikthehesh në çdo moment dhe në çdo kohë. Tani, problemi është dhe në raport me interesin që pati Rama që juve pyetët për ta mbyllur çështjen. Me kalimin e kohës e tha Berisha, me kalimin e kohës u kuptua që veprimet e Zotit Basha, të cilat kanë sjell pasoja jo vetëm për Partinë Demokratike, po për Shqipërinë, duke filluar që me braktisjen e tavolinës për reformën territoriale, që ka qenë veprimi i parë në radhën e veprimeve, i cili shkaktoi pastaj një ndarje territoriale të padëshiruar, i cili shkaktoi mungesën e menaxhimit të lokaliteteve në Shqipëri dhe një salamandër elektorale për të ardhur më pas në braktisjen e parlamentit, braktisjen e pushtetit lokal. Domthonë, të gjitha veprimet me radhë ishin kemi qenë gjithmonë në dyshim nëse bëheshin nga paaftësia, bëheshin nga budalliku apo bëheshin nga dashakeqësia. Me kalimin e kohës u kuptua që ishte i kapur dhe i shërbente pikërisht pushtetit të Ramës. Dhe prandaj erdhëm deri në momentin që u detyruam të mbledhim kongresin, ta largojmë dhe kemi larguar pikërisht për këto arsye.